Ku, bre babi, sa interesant që jeni. Po jo, bre, kupton, kupton edhe ti, bile ti kupton. Of, a, po na babi as qiranë s'e kemi pagu hala, besom. E, po ti më thirre për krejt tjetër shka, krejt tjetër shka jemi tu fol na. Of. Jo, babi, jam mërzit shumë se jam ra pi provimit. Po. Jo, more, jam konë shumë i përgatitun, a di sa shumë kom mësu. Po vallaj, Po nuk e di, ai në fund më tha, dashti ma vnu notën, tha qysh e ki emnin, unë i thash Cucëll. Ai mendoi që më ka bo hajgare me to. Po mu krejt fakulteti babi më thirrin Cucëll. Po Besa, Besa ma ka lënë emnin, qështu tanë më thirrin edhe unë u habita, i thash Cucëll, jo m'ia thonë emnin tamam. Ai mendoi që ka du me bo hajgare me to, edhe më rrëzoi, po nejse. E po tash çka me bo. Ja, besoj që herën tjetër e ja, e ja, pa, po, pa vezoj se. Në standin, hajde edhe ju mos u bëjnë vasi. U bo, ani pa. Jo, ani pa, bi, hajde tonë. Hajde tonë, pra besë nuk du mi lonë më kurrë me më thonë Cucëll. Cucëll! Se ka bërë me Cucëll? Cucëll! Pa, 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 pa. E shakimër? Pa vi prej me kom lonë të ndridhe, e të lodhe që këtë të lejë. E shka pole me Cucëll e me? Po, që besë? Po, po, jo, tash, tash kalli, krejt se më ka lodha. Shka pole Cucëll? Që be, kom edhe diçka me ty. Shka kimi losh me mu, si po ku? Jo, jo kështu ky film me bëj gore, kom diçka tjetër. Shka mund të më pas ti tjetër? Besa, ka mundësi pisotit do mos më thonë më kurrë Cucëll. Pisotit mos me thirr Cucëll? Po. Pse me Cucëll mos me thirr Cucëll? Pse qashtu? Se ta kum pa sherrin që ma ke lënë që të pseudonim kështu. Ta ka lush mendja ato shoqet tuja që i ki dashur. Jo për besë, po për qëta që ma ke lënë që të pseudonim, unë për qëta rash pi provimit. Ja pa sherrin ti emni. Ai Cucëll, tha shpikoj tjera, bo. Ti e me Cucëll pi qëtë kojtë, tha shka ki me emën ti Cucëll, qysh me emni, Cucëll. Ku, te Cucëlla? Më kanë ke me Cucëllën, po shkojmë te Cucëlla, na pa Cucëll, na pa Cucëlla, më rafik, Cucëlla, Cucëll e sapi ma. Mos bën pra i varë besë, a bën, a bën më thirr pisotit, më thirr emnin ta më qysh. Qysh me thirr për Cucëll, kallzom ty. Bujar. Bujar? Qysh me emnin mo? Bujar është emën i femnave më i Cucëlla ime dashur. Mos bën e gorë qështu. Edhe mas e Bujar emën, emën i gocë, ma man mu folderi këtu, mu kanë mush foldera, full që ke Cucëll ti qysh po rrim. E Bujar. Edhe me ta thirr Bujar, ta thirr shkurt, e di që kom qef mi shkurtu emnet Bujar. Bu, bule, bule, ha? Kajmak, bule, bule, o, Cucëll, bule, po, të loba se tash po buhem travet, da. Unë Cucëlla bulja, travet, op, pa banesa ma lepër, e. Mos bën e gore, po unë qështu që po thëmë. Po kallzom shka po ti? Ku? Fakultet, ku? Ku gjë ish, kesh fakultet? Po. Hina dola, shkova bleva që të viski, që mëra dy gota që na u, ta përmbledhim Shka bone në fakultet për të vëzë? Kur gjo më zbona si hina në provim hiq. Profesori, hëtë bes, hëtë bes, hëtë bes. Ja, hajde më rënotën, a ja shqyqare, qatë 500 që kom pa ja, profesori, të hajde të fejme në qatë 500 Thash, s'du mo profesor, s'du not, s'du fakultet, s'du kur gjos. Se më nuk hine? Se me i më i cucën, s'pa baksuzi, jam, thash, e jap provimin, e kry krejt fakultetin, rrinë shpi. Ja, vlla! E kry fakultetin dhe? Shapën vëjnë cucëll, bule, bre, se tash tre vetë u bom. Qysh? Qysh? Shë i ka folë mërë, fakultet mërë të vynë? Shka për më vynë? Qysh ka për vynë, qysh shë i ka folë? Fakulteti bez të vynë. Po i bule. Mi pas fakultetin. Ah, bre, cucëll, shka për më vynë, bre, kallzëm ti mu shka për më vynë? Po fakulteti, fakultet. Fakulteti, fakultet ku ka? Unë këshu arrot. Të vynë me fakulteti, e, ja të më thonë, për njetë, që i ka folë bez qysh? Shka më tamon konkret, a më mëson mi qelë viskin fakulteti? Jo. Shka për më vynë ka? Po bez që për shembull për ndoj për njetë, që për shembull unë tash hajde plak na vdes. Kismet. Edhe po. në fund shkruhet emni jam aty, zgatet emni. Po? Kështu ma shkruajnë Bujar Bobani, inxhinier i diplomun. Emni gat, ha? Po. Pra, pu cucu, bi bule, emni del edhe ma gat. Qysh më? Bujar Bobani në klapa, bulja inxhinier i diplomun i papun.